Sardot njerëz, unë jëmë Graniti, edhe sot jena e këthy me videon e rodhës me këto pes. Këto jena me Ylberin, Alfajetin, edhe Kidin. Sot kena me të regu një kërri rishë për menimin të më ma interesanti që ka dollë në herën këto. Ashtë fjalla për këtë kërrin që pësheni këto, po mëni me dalu që do këtë cilaj rakete. Mësa ne kena dhe kërrin në Ylberit që edhe kjo njo për kërrin treja, definitivisht do këtë shumë kërra Amerikan edhe shumë i fort. E ka regulua dhe Ylberi për që dija një për i kero të rola të Ylberi që për qenë shëm. E ka po perfekt, masa ne Alfajet i kero në njetë sigurën, edhe Kidi njetë sigurën, e vishë i kanë regulu që është kanë posë që e vetë këta. Edhe Alfajet i ka po shumë mirë, Kidi i ka po krejtë barë në gjashëm sigurën e. Kështu që tash po njëse me këta djend edhe kena me bo një video. Mësë pritani me bo like edhe këshërë një video në deri në fund, në kësmet kena me bo eksperimentet. Kid. Ylber, anulluat plan, anulluat plan, Ylber. Hëp kartonin, hajte shumë që shpo njësët kërë rjot, Ylber. Qërja, që shpo njësët, ta mën kërë Amerikan njësët të rëmë, po njëtë në ku ko fuqi sa du, shkojnë atë janë. Hajte, tjetër ka Ylber, në djoftë ku më thonë mu njësë, kur njësëm, jë në të mojtë, po kërë Ylberi i shënë të këndër të. Që është po mëni me po kjo kërri është definitivisht ka gjë interesanta dhe i ko ausua këtë pjesën mropa marmitat për ju është i zekultani i ko tepër të mdoja do këtë sigur me konë raket që në shtash ju zhjum flok non stop zhjum flok edhe po do këtë shëmi a mu nësh me pjek së gjuk që aty po valla vish a ki së gjuk që të mropa lirisht hajde këthejom që aty e këthejn ata jo që ka nalj nisë një për para me hajtë se nëzojnë, e kena ma të shpejt kjerët. Ja, valoj, kom e kësy, shumë kom e kësy. Ma shpejt, o Alfajet, së të du me të rrugë. Dështi! Edhe Alfajeti, edhe Kidi 2 dështu në në Ylber. Qikur të parkoj? Për pak, parking. Qa? U, farë. E parkova. Silmi. A pëndrojnë a kjerën pak Ylber, mere të amin, a ma është pak qëto? Okej. Kjo joti pëm pëqenë ma shumë, se tipë. Qa jena këtu të parkingu. Kena këtu e kena ka për cikre. Double flip. Ajde shohëm që t'kjerri në Ylberit. Edhe unë e kumë blevi s'pëm kujtojtë që që kom ragullu. Ajde një djem të aeroporti. Djem që të ofër është aeroporti. Shkojna. Okej, të shohëm stop back first person. Ako në esen interesant. Mrena nuk ka ku me dit qa për mirë që për do ka kjo pjesa për para. Që kedi që është pëzit. Që ja ka qitë motorin jashtë i përri. A një trupen që t'loj me bëtë së sanë. Ooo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 
vëzitin. Kur të merë lehen kidi, kom ja shkru një letër atë nga instruktorit, me i thonë, lutëm kujdes. Edhe me të kështë të një ashtë. Ajde kësim këtu, ej. Ajde, ajde, cjepi drejt, jepi, jepi, jepi. Jo, jo, jo të kjo, drejt, ati heni në aeroport. Në aeroport, kësem. Në aeroport, kësiva une. Që edhe unë e pëmri. O, sa nalt. O, dështë të, ik, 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 mu s'ma në të pëmë. O, u rruka në mërë. A hi në mrena? Jo. Edhe unë këmë dështu keq. Qa unë jau qedi dherën, hajde. Qa vesh dalë dishysh se jem blëku. Ate unë jau qedi dherën. Ate një mam dikosh atë jam se s'po ka fuqi me dalë. Goti, goti, gota, goti, dojnë më shpërtyr rota dhe i sa dalën e. Dola. Dola, dola, mira. Mbjen keq Ilber për ta ku mbo kerrin për para s'ko kurgjë, drejt motor rishijet ash. Nashta nuk të bësh drejt me rregullu. E pagun. E pagun, ajte, nga të o t'jap i fore, sa dush, dvaj donation bile. O ket. I kam 900 milion. Po nisë të ranë a burë për kerri Ilberi. Po gra, ku është një tjetër injection çfarë kanë? Fal. Ku je? Çe hina në aeroport. Hajde, na luçet, na luçet. Ai ke lojën ultra diçka. A mund të shmoj po flokët e kerrit tam çta shqyçet? Po, po, ka dal, ka dal, ka dal, ka ultra. Ka dal kit se e dhier. Çe hina më, çe hina më. Hajde ne këtu, hajde ne. Ai po na nisi në aeroport. Shurne, shurne, shurne shto, shurne shto, shurne shto. Uhu! Perfekt, perfekt. Ah, perfekt. O, sa shumë ka vlerëruar. Dy herë jëmë silë. Qysh keri dështu, jo. Hajde një edhe një herë e provoj në amero sakt. Ta mën qysh dohet. Ju kujtohet një video që e këna bëhet dimrit. Që grani, që veçpa, veçpa. Nesë në meren, jo për para. Mos gjoni bre, ku pos gjoni. Ja, kiti, kiti, tja lip trupe. Okej, pori, sakt, mira ko, e boni mirë. Edhe i dyti është mirë. Mira, e të lëfet.
Hajde të shohëm. Alfa jeti e knoqit. Qërne, oh, mrafsh të thëjva. Najri unë thy mrafsh të afor dhe unë bo. Hajde edhe njerë të provaj, edhe njerë. Hajde jo, t'jo shkojnë atë një tjetër, hajde që ku ko tjetër, mi aeroplan. Dishta me i të pasajgjerat bëndëllët. Pret nëse po du mi u po, hajde një mena një s'në afet. Qa po bëjna një aeroplan. Hajde një apet bëja. Ku jeni? Qa është të presin, mjë po. Ama kerin, ama kerin këtu, këta ma dikosh kerin. Qa, qa, qa. Okej, prën e kerin mere ti tonin, cëllë ke jam ishky. Mere tonin provu me ato. Nesën i djem, nesën i të aeroplani, qa po bëni. Të shumë. O, ku, qaj paske bërë. I pari i shkaj, mëna më rëtullu. Vala e rëtullu fart, bile. Për e tashën e kërë. E, të, të. Hajde. Okej, drejt. Shumë gëri fort, e. Miri këna. Ik! O, qërne, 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 qërne! E, dhe rosh, me milimetra e më rëmë mirë. Qërne, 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 që se ka kjerën e njejt, hajte shkoj na e shtyna. E kam një perandjen që i kiti ka më magalu. Êshtë një shumë është ma i shpejt se kjo grani. Hajte një se mati se kena bo këtë strategjin me gju bumën që me dit kur më njës. Hajte një këtë. Mësë më rrë... Dull jash, dull prej aeroport i krejt. Dull uj. Okej, kiti eliminohet. Prit, bëm një parapart, hajte shkjo vi, alfajt. E këm qëtë një vishtë. Okej, unë e gjuj bumën. Kur të shpërthajnë bum, ja? Nga se më shpërthajnë dorë. Hajde, hajde. Oooo, e për! Ko ka njës bum, ja, ku marru që së është t'ikur në loja tjera. Pret, qëta është e gjuj? Kur të shpërthajnë nësë? Jëm njës me epizod, a one. Pret, qëta është shpërthajnë. Njësë t'jame. Hajde, hajde, Alfajet, hajde, besojnë anë ty. E ke qa bunë, të t'ash... Nuj, nuj, ka më kërë kiti, me eliminu. Jo e bre nuk është i shpejt veç u njësa ma heret në dhe. E fitova që t'gore. A dhe një t'ka që kjo pjesa kneja aeroportit që nga konë shumë. Vilbera, po më nëshme nga mri. A duhet me t'pri. E më marrë t'ka që fëtë aeroportit që tëmë. Mi mrena. A shko nga morë, a plisë më akitin. Hajde, për s'ko kërën. Vilbera, prëma kërën të napet. Prëma, prëma. Se është ma interesant i joti drejt më t'kazu. Ale pse kjo shumë kërën mirë edhe unik që avdojnë gëtë oamo. Kërë Vilbera. A shko nga i regulojnë, nga të është veni. Hajde shkune e ndrëna këtë rejtë. Si janë. Dhe të atje kësem, hajde. Ku, më në medalli ashta? Okej, hajde. Për cjallë e alfajtë. Po ba, dhe kidin e... Të e mori jeti. Nuk të e veç. Ja ke hush pak alfajtë, ti ako dolli. Qa, qa tu i është, o haver. Hajde, hajde, qkënej, qkënej. Qaj, ka të anë alfajtë. Alfajt e kom një di, këtho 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 këtho. A ti duesh me kësi të unë, hajde. Pu, hajde, shka ma për mas, ma për mas, shka. Hajde. Hajde shka, unë e duhet me njës për para pak me gaz. Pak, amo shumë pak, amo ti pak ma... Hajde. Nuk e dija mirë që atë, zdija me... Që bëki që bon? Mira, du ljasht. Që po vi, visht marrë he se kjo është kjeri ka dalë shumë. Ma ka prish kjeri shberin se ka hi nuj. Ta është maki i bërq me ta prisht edhe në ty. Jumnis, hajte. Jumnis, pak jumnis. Okej, okej, edhe në. E pëse s'po bërë mërë me këto? Hajte, dhe më dë marrë shumë. Preta dhe njerë, preta dhe njerë, se shkaj ma onash. Edhe jo ma për masë real fejtë, se taj nuk me me këtyja nej. Okej, unë e marrë edhe unë shpejtësi, maksimum, hajte. Weee, u qunë ty rota, ku marru që qëllëhet. Ua, s'ka rrua... Po ku marru që kësh aso kjeri, a petë s'fë bënë. Alfajet, e kom një di. Qështë e shove, hajde që... A se ke po kurra, qëre, qëre, qëre qëto. Ku marru krejt, qëre. Atet, jap jap në dyro qëre. Ooo, sa fort. Ndoga të kërkush dhe me mojt ma gatë të one. U, ti dush me që dyrota për me kësui, hajde. Po zdja, rrejshato. A më mëse të jetë, s'ki nevoj me. Ka kjo pjesa, veç kjo pjesa me OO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 O
edhe mora adhone një kartë tjetër, e mora muscle, edhe këtu jena unë e Ilberi, që dy të kena kërën muscle edhe mënë me që do me dhonë rotën night. Qa do me dhonë kjo, na kena munis me rotat night, unë edhe Ilberi, atje për bolë nashta për dalon një aeroplan, është shumë lërë, për dalon shumë pak,
është Kiti, që edhe qësë first person është ashtë jetë, po që ku përshjet atë aeroplani, a i ko me ordhë dhe ko me provu me në rrugë neve dyve për fundri. Alfajet, largohu ti se ty nuk ta shanë rrotën e por kërri. Vilbera i goti, këtë nisko ti. Gjithi granoti, pa, ku gjithi granoti? Jo, zdo të granoti, ti nisko, kur të shumë në ti që jafru. Nisko këtë se shkru shumë. Vilbera, mësë nisë para meje, për qëllë mu. Mus mu ka që rrota eq. O e kolla kiden. Ok, shkojnë alle njerë. Ok, ta shina të provu për herë dytë. Edhe aeroplani për bolë ka me kon tjetër. Êshtë Alfa Yeti, e ka një aeroplan tjesht. Edhe të shumë kësa herë e qa vëndullë. Herë në por e por shpërthimin. Ta shë nisë Ilbert. O së që. Ajde. Uuuu, najrëm! Eeeeee, rosh! Me milimetra, që u bëmërë. Oka e grin këto, bravo, Alfa. Ajde edhe njerë. Ngëmë, dhe i sa të bësh t'i goti, Alfa, dhe Leonor, dhe i sa të bësh t'i goti, është Kidi në rëmë. Së dhe Kidi e ku njerëm. Vishë rrë, Alfa. Alfa, largohë brejshë ato. Vishë largohë. Aji goti, garit! Unë jam goti, ajde këtë. Unë unisa une. Okej. A më Ilberi, më së nësë, 3, 2, ne, nësë! Mo! Op! Wa! Qa e mërë që se në këtu, qa e dollë kështë? Okej, qëta është nga të e provu për fundit herë me bodi qëta, të shumë apë funksionan. Ule, pak! Oh! Oj, që shka funksionu! Aja, jeti ndiko! Ule, nuk më ka duf me këtë i goti. U, këtë, mere edhe njo të bëna. Mere helikopterin qëtë që atje ku këna me këtë i në këtë. Helikopterin, delë për aeroplon, nëse këj... Ilbire, që alfajtë që alfajtë që. A shpërtaj kjerë i të i granit? Jo, në top form e kam kjerë, në qështë e kom po. O, valoj, mu, ka të shpërtaj e... A ki, ajta, apë më në mërë qëtë helikopter. Një tim ven vishtë të. Ajde bre këtë mërë. Këtë, vish fa, kiti shumire qitë aeroplonin. Leq ato kitë aeroplonin. Ta shmere helikopterin. Unë përshkëm e marrë shpici atje, haj. Jo. Ajde pra bëjnë, mire e ki. Bëjnë tre fesht e bëjnë, anë një tishka që se këna bëhë kërë. A përdojnë aeroplonin hallo me qitë kërë të dyën. Unë ju tregoj kur me e kësu jo. Qërë, ajde të bëjnë një shambull. Kina me orë me kë Nalt krejt ka me kon helikopteri. E për fundre helikopteri du të marrë dhe Alfa Yeti. A po kuptani, me kon triple. Po. Me kon ekstrem. Alfaja dush me logarit me hi për fundri Kidit. Okej. A ma du të kohë nga krejt me. Kidi e ko se ko problem hit, se ko helikopter rrën që ato. Edhe pse kës dhja. Okej, s'na vi në aeroplan. A jeni goti? A ka ta me bot tepri Kidi. Ka munën. Jeni goti? Jo, s'jena goti, sa lo se ka marrë helikopterin. Unë ja u qëpërthik ato aeroplanet e Kidit, ju këseni për... Jo, aja tetre, te ke me ardhë në mes... Te nga, mes që aty me aeroplanat Kidit, edhe helikopterit Kidit. Kidit ka me konë me helikopter, që me thonë 3 metra mi aeroplana. E ti me mundu me hinë mes, e na me kësy për i knej me trok ty, taj me shpërthy të krejt. Ajde, më shkujo mundu. Vilberi, e te shtu nga që të aeroplanin e rrëk, se puna ka nga më pak. Okej. Sot, Alfa Yeti. Okej, e je ka pak. A jo më mirë së rrimë. Nuk e di, dhe s'kam ku jeti. Ajde. A jetë orti me një aeroplan për bolë? Jo, po për bolë du me orti qëtash, hajde. Ajde, Ilber, nisë ti i pori, dil këtë. Vesh pak, unë ju të regoj kur me nisë. Perfekti, vesh re për onash. Nisni. Ajde, e të, Ilber, i pori. Ma për pori a kitë. Ajde. Oh, e po shpërthin. E po shpërthimin. Na pështu ma vet. Alfajeti a gjoll. Qëta shpërthen aeroplani. O, mu kalkeri. Ku je Alfajet? Që. Hajde të në vishpak. Që t'kjarë për ta foli. Falim ndërë shumë. Eee, mytë Alfajetin. Që kërke edhe për fundimi për satë, kena provu mi bodë eksperimente. Dënë ashtë të skandol mirë kështë që i eku krejtë. Nëse del video pak që ditë shumë tuk ty prej pomi. Dijeni që qaj është arsua. Edhe së që kena posë shumë kohë që me bo tep. Oh, data. Që me posë 100% eksperimente aksion krejtë. Po qëto qaj në konë, beso ju pëllqenë. Nëse po, baj një like edhe prit një edhe video tjera me gëto edhe me loja tjera. Kështu që shimë video nashme edhe tong.